ЕУПР устими директор на јавното предпријатие Државни патишта вели дека од кога бил именуван како директор нова предпријатие, главен приоритет има патот Скопје-Блаци. Вели дека на првите 2 километри се работи интензивно и дека се очекува во текот на овој мандат да завршат, а во меѓувреме се подготвува идејниот проект за другиот дел. Кога ка март, ун си директор, пара 10.6 километра тјер, нук ишим ас трас, але ас кишим филуар ме проектимин е 10.6 километрава тјер пар ту проектуар ке пјесе. Arritëm që në mes të dhjetorit të përcaktojmë trasën dhe të fillojë projektimin. Projektimi është duke filluar, në teren bëhet hulumtimet dhe geomekanika e komplet trasës. Rustemi vetuva dhe këj koridorot 8 do 2025 që bide gotov. Qofse arrim që të bëjmë një marveshje të til me një kompani të til, atëherë jemi besojmë dhe jemi të sigurt dhe të bindur se deri në fund të vitit 2025 do të kemi Tetov, Gostivar dhe koridorin e tet do të kemi kompletësi. Por diskutuat од минатото аналитичарот Арбен Раткоцери изјави дека е скептичен во врска со ветувањата за брзо завршување на овој пат. На пјесен е Македонис до тот është fillu 2 километри, ndërsa 10 километри tani e kuptojmë nga drejtori që kurkun hiç nuk është. Llogaritë Tunis nga përvoja që kemi një projekt që gjindet në këtë fazë, unë mund të premtoj edhe publikisht që 10 kilometra besoj që do të shkon bajage kohë që dhe përfundon. Rustemi zboruvashi za zastojot vë izgradbata në autopatot Kiçevo-Struga. Projekti për momentin është bë ndarje në 71 pjesë të rrugës të atire pjertësive. Dhe këto janë nga vitit 2019 dhe 2020 në Ministrinë e Transportit dhe Lidhjes për leje infrastrukturore. Tash jemi në biseda permanente, kemi filluar një angazhim më intenziv, kemi filluar të marim edhe lejet infrastrukturore. Raткоцери mu pobara në Rustemi da spomne samo eden pat koj izgraden od kako duje na vlast. Sëllën rrugë e keni bo dhe tashve drejtarë. Tu e një rrugë serioze që këni bo. Një përmene përmes gropat ose me bekatonka. Tërgoni një rrugë që të brandaj edhe skeptit duhet nga besë. Bashkimi demokratik për integrim si subjekt politik duhet kemi shumë gërash. Në skepticizmin të duhet nga besosh. Arben, nuk nga figuroj një. Ne një kohë të gjatë. Ne për rrugë po flasme. Edhe rrugët i shosim, edhe për rrugë i ne njojim. Mirë po, Bodria ato që i ka thonë edhe i ka realizu. Cilat? Një rrugë. Bodria ka realizu. Një rrugë serioze. Rustemi nemaше конкретен одговор, но зборуваше за патот Тетово-Призрен, а извести дека само за 2021 година се доделени 400 милиони евра за изградба на патот.